Athena, në rrugën Ada Bypass këtu, po bëjmë të mundur që të vazhdojmë investimin me fondet e bashkisë Shkodër, një infrastrukturë plot që po realizojmë. Ideja është që me infrastrukturën që ne do të investojmë në këtë zonë, pra në këtë fast part të kësaj rrugë, bëjmë të mundur që të mbydhëm një herë mirë një ndër problemet ndoshta mbi 30 vjet. Keni parasysh në këtë zonë një kanal që kullonte të gjithë ujrat e të gjithë zonës, kundërmonte erë dhe ishte i papërshtatshëm, totalisht i pa pranueshëm për të gjithë banorët që jetojnë në këtë vend. Ne kemi bërë të mundur të gjithë infrastrukturën në ndërtimin e plotë të kanalit me tubat për kac, infrastrukturën bitoksore, trotuarin, gjelbërimin. Kemi bashkëpunuar me OSHE-n për ndërtimin e rrjetit të ndriçimit dhe të gjithë rrjetit që furnizon këto shtëpi me energji elektrike. Ka kanë një ndër problemet shumë të mëdha sepse paraqitet edhe problematikë të sigurisë së jetës së njerëzve pa diskutuar edhe shërbimin e furnizimit me energji elektrike. Jemi në një fazë të mirë të punimeve këtë javë deri drejt fundit të javës ne do të vijojmë me shtresat e çakullit duke u bërë kështu gati për shtresat asfaltike. Them që ky është një ndër investimet më të mira që kemi realizuar me fondet tona. Me një fond rreth 170 milion lekë, ne bëjmë të mundur që të investojmë në mënyrë eficiente me fondet dhe kontributin e qytetarëve të Shkodrës. Është një premtim i mbajtur, një dëshirë të gjithë banorëve për ta bërë të mundur. Unë jam shumë e kënaqur që ne kemi siguruar fondin e plotë dhe do ta ndërtojmë deri në fund dhe tani po projektojmë vazhdimin e kësaj faze në një fazë të dytë. Drejt një zone që nuk njihet si një zonë urbane, por që ka nevojë për sa kohë që atje banojnë qytetarë dhe do duhet të lidhet kjo lagje me bypassin, ashtu sikur se njihet investimi në zonën perëndimore të qytetit të Shkodrës, ngjitur me liçenin e Shkodrës. Investimi do të vijojë dhe do të përmbyllet shpejt, duke bërë të mundur që kjo zonë në Dobraç, tek rruga Ada Bypass drejt liçenit të mund të bashkohet zonës urbane të qytetit të Shkodrës dhe të jetë një ndër zonat rezidenciale më të bukura në qytetin e Shkodrës. Egzofshim të gjithë, egzofshim të gjithë banorët këtu në Dobraç dhe do të vijojmë me investime të tjera në rrethina.